shumë historis, oj kishore ti ta servis, zjarre e kur me provu, dam shqiptorve me lxanu, bashkëtnik me partizan, vendet ky që oj kanë zon, me ushtrijen polici, armë të zjarre ndor me shti, se shqiptor të kanë qëllimin, e u me Shqipni me bo bashkime. E u bashtu banen shumë shqiptar, janë rreshtuen bollin kombëtar, me mbrojt kombe, me mbrojt farë, për ta spat me shira spak, e u kanë dollë moleve si kanë qatë. E u meni mahi 26, partizant jam sin ma holes, lukë të ores janë njës me shku, i grupë ka qak shper me rethu, e u befasin shumë me i sulmu. E u për ka qak na i kanë hetu, si një vloj janë besaktu, me luftu e mos me u dërzu, pang bigre me mbiza skok, na i kanë mush armet barët, janë bogati me u përbol, e në lukte ores mbi mahot. E u ka qakt pushken ja kanë fillu, por unë shmikin ja u kanë shitu, te port bjeshke se kanë shu, vorterona që i ka mor, e u aj ka vdek pa mrin ma hor. E u s'pushojnë pusht në lungë të ores, i bine gjokë se në manë ma holes, por në gërzohet sa mund qet, zdojnë me ruë asë një fyshek, luftojnë tri ma zonë pusi, e u të shqiptar me një ushtëri. Eu Hasan Berisha me ulan bislimin, kateron tja kanë qitimin, kur lunginën e mdojtymi, e kanë po e prej në kodimin, kesh pas thone bihamiti, pushka jo në shkokur krisi, po të bajbene të modin zot, e ju ka një zoni zasko. E u me gryk pushke zjarë baroti, oj do shkijet bajram dërguti, në varosh na im dën me qu, se nuk vritet pa luftu, avdi biba tri me flet, pushken pljot sa hol po qet, qamil trena ure vlav, drejton pushken drejt me shka, qelon shkijet si vetima,
Öder in gods knäts kojon stiva. Sot per vete o dhe tu i mor hak lungin e ares o velon ne gjakur tishma hola e dhe ran plaguve vetoj dyti aj bre pas kapshtuve generatav. Oh, bre me u kalzuve qysh dan jeten. Oh, trimat e dheut more tu mi dolen. Oh, bre zot at dheut mos undoj. Oh, në Kosovë ka pica kështu kishtonen. Aja dem glavica se Kosova. O nuk o Serbi, o i kem thonen. Edhe i thojm Shqipërin, bi gjak trimash. O edhe që dhan jeten popi yn. O be mund për pjeten, bi ke gjak. Bi un pavarësia. Ej, u koboç, o shumë historia.